dhe filloj me garën. Do e nisim në fakt me një artiste, Kiara dhe Michelle, e cila ka audicionin e fshehur më të klikuar të këti edicioni. Më shumë se sa 25.000 herë. Jam duke folur për skuadrën e Gencit, ajo është Ernesa. E shohim bashkë klipin. Ma e vogjo. 15 a 16, 16. 16. Që e pa besushme, a nuk besohet sa pak vjetë ti e sa mirë në. Qarë potenë që gjerë. Po prapë së prapë ty po vinë ashtu me dritë, ka 20 veta, kejtë familja, e vogël kjo, tu dalin ka vrishë në të ndodhë, që ka ta tjetë në kejtë vetë ashtu me du të gjepa, kryet të në tata, dalin jashti me krejtë fisë në të. Si do qopë, nuk është krejtë ide e keshë, mirë është mu pa mbarsu pak, ne? Edhe kur je e kështu mosh, ma. Është të rarë po që më shpejt pas të rarë. Mami, mami, di me punu me gocat, ti krehi flakt, dveshi. Unë kam edhe një palë pantalona të reja në shpi. Mos unë diko. Qatër pantolla si brindi që mi premtoj, si qëmë të kërkonë. Po si e të i po kërkon se kjo është e data sojë dhe zemë, prandaj. Unë nuk t'i krej flok, nuk klej pantolla, po më vjen shumë kesh. Po mi e pësana alo më atë mire. Matë mire se pantolla. Super. Po mdo këtë që me PJ Harvey në beteja, ki bo diçka që s'ki bo kur ma herët, mdo këtë që ti PJ Harvey nuk e këmë gjumë ajnë. Jo, asë mire. Po ajnë njëve këtë kongën që e ka bo me klip në Kosovë? Po, shumë interesant, ajo real mdo këtë. Po, po. Shumë interesant. Edhe ndjeva pak edhe krenore që e të mua edhe kongën e saj, se nuk e di. Mënova që e bona dhe ata krenore që një kosovare të në kongën e saj, i shola e ta ndi. Garant të të mja qundi që. Harrojmë që duesh me qenë ma e fort, ma shpuse në këtë pjesë, dhe me thonë, mëse zbutë shumë, mëse merë mërena, si që është e ki zakonisht tendenca. Okay. Ish, ma shumë shtrëngovë, okej? Okay? Okay. Me bujmë edhe njerë për strofës? Hajde. Kur fillon me knu edhe del në skenë, është aqë e pjekun edhe aqë kompetente. Sa të bënë me harru, sa vjeti ka, ajo kënon si mi pas përvoj 20 vjeqare, është me të vërtet këna si me punu me tonë. Vishë nuk duesh me harru, se ti zakonisht po harron, me nxjerë me njerë. Okay. Edhe mundohu me komuniku me sy pak, në këtë rast me mu, kur jenë skenë me publikun. Se e mërë që atë karikimin që li duhet për momentin, kështu jetu knu pak veç për veti. Kënga tani që e kam në Nertët Live është një këngë shumë ritmike edhe po mjep një siguri shumë të madhe. Njerën e parë, kër jam ullur në këtë kadikën e The Voice, kam të thënë që duhet bërë një muzikante e madhe. Nuk e kam di që me të vërtet kjo dëshirë mund të bëhet realitet. Tani me të vërtet po e besoj edhe kam fillu që të etë sigur në këtë rrugë që po më shtrohet. Yeah.
edhe njëherë për Ernesën, e cila këndoi një cover të Janelle Monae. Mirëmbrëma edhe njëherë miq, tash e kohë vere, nuk kemi çaj bëjmë. Ishte një yll i vërtet. Dita e verës na ka trashur gjithve nga ballokumet, kështu që ruajuni sepse kopsat e mia janë duke shpërthyer nga momenti në moment. Si dritë me ty e kam, si dritë shëndet e verë e tjerë me radhë. Okej, okay, Ernesa, Alma, si ju duk? E kemi nisë me shumë kom të marë. Po, po. Do të kisha thonë, si e kemi fillu natën e parë të lajfit njavën e kalume, kështu e kemi fillu edhe sonte që është nata e dytë. Dhe mund të them që, shiko, aqë shumë kanë arritë sa nuk mund t'i quaj më konkurent në Voice. Unë i quaj si një, për mos me thonë MTV Awards, po them një Top Awards. Oh, po faleminderit shumë, faleminderit shumë. Si dritë, ty, si të duken pulat e Gencit, se kështu i quajnë Genci, ja të kanë aty pulat, katër pulat që kanë. Pula e Gencit roj e emrin, se vetëm pulas janë. Ke ujt na i duan, Genci, po pula... Kam përshyven që nuk... Jo, Genci nuk donë me ullë të pula, po ka halin me mu duk vetë gjelë. Këtë kam përshyven me pëndesi Genci. Pra ne i ka prej flokët shumë. Kujdes se pëse lonë kam pula këtu, kam kom, qa kështë i ruju. Më beso se... kam gërën, unë më shumë balokume se ty vla, kështë që... Jo, unë s'kam gërën, jo, një gjysëm kam gërën. Një gjysëm, e, tashë gjysëm, nuk rasojt. Atëherë... unë me pajën e kam, i cili ka ditë lindjen sot, e duar të vjetë për pajën edhe 100 vjetë. Duke qënë se na kishin të pruar balokume në vënd të tortës, do i vëm tip 10 balokume me një qiri, si, për nuk e ke problem, besoj ty, ja. Okay. Sidi? E rëndësishme që tjenë gjera që i hahen. Atëherë, letë flasim për rasin fjallë, që është ekzibicion. Besoj gjithë të kujtojnë atë perifrazim që i kam bërë në audicionit e fshehura. Trajneri mund të mojnë edhe më ndëllë më mirë, Genzi, qëfar kam thonë për këtë vajzë. E kujtojnë apo jo? Qytar, vish kujtojnë avish një fjallë. Fillon me B, Bisha. Bisha! Yeah! Bisha. Që Bisha e provoj vetën. Jo! Në që ose i nëmë një anë pullat, atëheri bje Bisha dhe Bukuroshja e fjetër këtu. Nese, ka knaqë gjatë gjithë kohë, sepse rujti një kujlibër total vokal gjatë gjithë këngës dhe shpërtheu një 2-3 herë që me të marrë erzin, kupton, ca shpulla, ca grushta, ca shkelma. Shumë e përfshirë edhe në gjithë performancën që ndodhi në skenë. Jo, Nida. Çfarë dinamike moj Ernesa, unë mund të them që ti të falë shumë energji kur këndonë. Dhe bravo të qoftë. Genci, dy fjale dhe për ti për Ernesën. Ernesa është një prej këngëtarëve më të mira që i kam pa, prej gjeneratës tre. Është pak më e vogël edhe gjithmonë kam frikë kur del në skenë, po duhet më mësuj me idenë se Ernesa kur këndon edhe kur del në skenë nuk i ka 16 vjet, po i ka një 35. Edhe njëherë për Ernesën. Klikojeni edhe komentojeni në faqet tona sociale. Faleminderit zemër, do të shihemi pas pak bashkë.